Ditën e sotme është ndar nga jeta pedagogu i Akademisë së Forcave të Armatosura Agim Sulaj. Lajmin e trishtë e ka bërë me dije ministrja e jashtëme Olta Gjaçka, përmes një postimi në rrjetin e saj social Facebook. Gjaçka ka shkruar se ka qenë një nder i madh të punonte me profesorin për një ndër projekte që ai kishte më shumë për zemër, akreditimin e AFA si i vetmi institucioni arsimit të lartë për mbrojtjen dhe sigurinë në vend. Mirënjohje e nderim për pedagogun, që me shumë përkushtim kontriboi në përgatitjen e brezave të tërë ushtarakësh dhe punoi me shumë profesionalizëm për atë që Akademia e Forcave të Armatosura është sot. Gushëllimet më të sinqerta familjes, miqve dhe kolegve ka shkruar ajo në fund.